Situata në njësinë administrative të Deutschit është përkeqësu. Kena rreth 940 hektar tokë bujësore në sipërfaqen e ujit. 55 banesa të cilët janë të rrethuar nga prezenca ujit. Fatmirësisht deri tash nuk kena pas ujë në banesa, por nëse vazhdohet me të ritme, do rrezikojnë edhe banesat që të jenë me ujë në brendësi. Problematikat janë nga më të ndryshmet, por më imediatet janë në mbështetje të gjallë për me ushqim, kryesisht me koncentrat. Kena probleme të jashtëzakonshme në bimë dekorative, në ujë të pishëm për shkak të trysnisë që ushtron ujë, bëhet i papishëm ujë. Këto janë problemet kryesore, plus mandej e banorët të ngrejnë shumë shqetësime se është disa ta herrallazi të cilët damtohen dhe as kërkush nuk marrin përgjegjësi dhe janë stresuar për shkak se çdo gjë që sakrifikojnë dhe kursejnë shumë vite, momente të caktuara i humbin gjithçka dhe është për të arkëc. Me këto ritme që po ecë rritja e nivelit ujit, po rrezikojmë që të shkojmë në 2018, kjo me sipërfaqen e ujit në tokat bujësore, por edhe në damtime ndryshme, kryesisht në bimë dekorative dhe në damtime të banesave. Kjo janë problematikat kryesore deri në këtë moment që flasim. Situata është po shifet vetu, mas kamrave. Për zotin vështirë jena shumë. Shumë vështirë dhe jena mundum domethënë të duru, po nuk dim se edhe shkakimet i kanë bë shumë mëlloja, sidomos mram ka pas 30 cm rritje këto. Këto shifet që kam luajë sipërfaqen e toks me gjitha të miellat. Po ashtu edhe kena dhe këtë shpend, si mërëna me pularin, kam i firën bio këto dhe vështirë shumë e kam. Banja i 1200 kërën e kam, pula fshatit. Mund të kam edhe pak ditë, si kam si më kam jetë atë në garaj, pak ma lakë, pak a jam mënu me rujtë atë, dhe më thonë, me mërëjtë, po që vështirë në, jam vështirë. Në fund ka shku të shkja punë, se edhe jena ndalë në dimnit tash, rezervat janë marim. Për këta pullat do të mundu me mujtë mi nxerë dikon me si gjenë një kodra një vend. 10-15 cm nuk më banë më këto. Kja është veni si, dhe më thonë, ku këna kam të ashtë veni maja këto është. Në kërkojmë njim, bazë shqimore për këtë blekëtëri, shteti si të nacionin shteti fje, në ka harru këtë. Së këna pa kanë të heqë. Falemnesi kine ardhjo.